Në botën e financave, emri Albrin Zogaj po bëhet gjithnjë e më i njohur. I specializuar në fushën financiare dhe pjesë e kompanisë ndërkombëtare Ergo Group, ai ka ndihmuar deri më sot mbi 6000 njerëz të ndërtojnë një të ardhme më të sigurt dhe të qëndrueshme. Ergo Group është një nga grupet më të mëdha të sigurimeve dhe financave në Gjermani, me rreth 40 milion klient në mbarë botën dhe një prani të gjerë ndërkombëtare. Kjo i jep punës së Zogajt një bazë të fortë dhe një rrjet të gjerë mbështetjeje për klientët e tij. Ekspertiza e tij përfshin sigurimin e kompanive të çdo madhësie, por edhe planifikimin financiar për familjet dhe individët. Përmes këshillave të tij profesionale, Zogaj u mëson njerëzve se si të krijojnë pasuri afatgjata në mënyrë të qëndrueshme dhe të sigurt. Përveç kësaj, ai këshillon gjithashtu shumë kompani në lidhje me çështjet tatimore, duke treguar mundësitë më të mira për kursime fiskale dhe optimizim financiar. Albrin shprehet i lumtur që ka gjithnjë e më shumë shqiptar të suksesshëm në Gjermani, por thekson gjithashtu se dëshiron të ndihmojë financiarisht edhe ata që sapo kanë filluar rrugëtimin e tyre profesional. "Suksesi im ka kuptim vetëm kur mund të ndihmoj të tjerët të arrijnë qëllimet e tyre", thotë Zogaj. Kushdo që ka nevojë për mbështetje në çështje tatimore, planifikim financiar, ose dëshiron të investojë paratë e tij me fitim për të ardhmen e vet, ose të fëmijëve, mund të kontaktojë drejtpërdrejt Albrin Zogaj për këshillim personal. Të gjitha këto këshillime dhe shërbime janë plotësisht falas për të gjithë njerëzit që vijnë nga e gjithë Gjermania.